pal në shprejhje, shumë se jena live, me gaqe, pa gaqe, abdin, po e njejta del në televizionin Pink, që është, jo me letra, po është, që është televizion i Vuqiqit, edhe thëtë unë se ndjej vetën shqiptare. E dupsojnë ekonominë familjare, personale, mi qu mesaj e Dona Jamesit, e cila nuk ndjejt shqiptare. Problemi është, jo ne kam veç një hall, e që duhet ta ketë, krejt populli shqiptar. Të na specjet në zhvillim që kultivojnë edhe dhojnë budalak, sot audienca është e prirë, mu fokusu jarë zakonishëm. Për shemull, ngujimi disa njerëzve të quajtur VIP në një lamë, që ditresht, me termin VIP, sepse edhe kjo tani e ka një problematik tjetër që duhet me trajtu. Sepse VIP, në Kosovë një 3-4 veta jenë. VIP në plët kuptimin e fjales. VIP që e dojnë televizor dyherë, ka qenë në këtë vëtë, ti ke punu në këtë vëtë, fa unë a jonë. E adin i nëzërshën kështu kafsht, adin qenë të senet, arë që ka dojnë të katër në televizor, mi thonë ati VIP. Në dojnë jenë do para kushte ku para përcaktohet VIP-ja. Edhe qysh kategorizohet. Po edhe në këtë problem, në mëdonë në halat, nuk e dim qëka është VIP. I ka nështi një grumbull atë, një farë loj eksperimenti, dhe e she që, kur ka prime, kur ka asë faqet zezë, asë i grumbullon atë, në mëdonë, i she ke njës, pa fjallë, tema kryesore ditës është Dona James, edhe kështu që na jetojmë të lumëtur në oazën tonë të budalakut, që e kryojmë ditë pazite. Gjithë shka që është cilësore, gjithë shka që është kualitative, nuk hecen. Të kthejmë edhe të platformat TikTok, që para se me hi e qëllet një tem, e s'po du me anashkalu, se une ku jëmë pjesë e qasaj, nuk është, nuk e bëjmë e krenari, e bëjmë e krenari edhe asë nuk rekosëm, po asë nuk e fshe. Për shemull, audienza është e para prirë me pa budalak. Në më dhe në qofse, nuk e sheni njeri në se cilin platform, ose në TikTok, ose në Instagram, ose në televizion. Qa ko këtë ke që pejqë ti ma betit, ose pejqë ti emisionit që unë e ti jem të e bo? Po më në me dhonë diqka që potencialisht mund me shërby në të mirën e publikut. Pse nuk duhet këtë audiencë kjo emision? Po thëmë, se di sa ko audiencë. Pse nuk duhet këtë audiencë kjo emision? Po pse duhet këtë audiencë e Dona James? Se për që të parën të shpjegajon, po për që të dytën kush për ma shpjegajon. Dhe më dhe na jena të para aprir, mju ekspozu budalakut. Sa ma shumë budalak? E shajti, më shajti, tha, falë në shpreje, shumë se jena laj, me gaqe, pa gaqe, abdin, edhe që në shqiptarë, mesajra pa fën, e ki parasysh? Për diri sa, po e njej ta del në televizionin Pink, që është, jo me letra, po është që është televizion i Vuqiqit, edhe thëtë unë se ndjej vetën shqiptare. E na, e dupsojnë ekonominë familjare, personale, mi qu mesaj e Dona Jamesit, e cila nuk ndjejt shqiptare. E këto, tani popullit tem, do t'i duar të rëkast. T'jo thamë bravo, se vërtitin i një kajtë që përni, edhe mos jadoni. Në mëndë, se cilin prime, se cilin gjo, del personajët që shpjetojnë ma e votuara. A të s'ke qëka i thudë, këtu kultivan budalak, ki audiencë, kultivan budalak, prezentam lërë, i ki 7 vetë audiencë. Po e për cilë Big Brother jetan? Asë njëherë. Por për i din gjë këto zhvillime. Por që na jena a mos të ekspozuëm para këti fenomeni. Se cilën në platformë që e qelë. Për shambullë, sot të konë temet i desganio. Ku ke hiti në Facebook, po ti s'ke pos, ma s'ke pos shansë, po t'kanë thirë njerët dhe levana e për që dulë garnio. Po dule, Allah, dule, që i kam valet e mija. Në fakt, nuk është e hish me unë të mere me këtë fenomen. E ku më thonë edhe për sëris, nuk kam absolutisht asgjë, as me komunitetin, LGBT, as me kalimin transgjinor, që bojnë ndryjime, rotullime. Unë e ku më thonë që për me shpjegu, e du me shpjegu ma vrashtë. Njeri ka diskrecion të plot mbi trupin e vetë. Ka njerë që i bojnë edhe vetë vrasje. Dhe nuk denohet pëse ka po vetë vrasje. Gjykohet si aktë,
Në më thonë edhe Zotin nuk e dënë sjakht. Por ti mbi trupin tonë, dikush i shpën 35 voth në vesh. Se në orë policia mi thonë, pse i kesh pu? Bën vakia si pëlqen e jek hunën. Të së pëm pëlqen, e jek një sytë, të dy i kam të e përvish një pëmbyn. Qka dënë bën njeri me trupin e vetë? A gjykohë është pishë është njës, tani, mbetet pjesë e jotje. Unë se kom atë halë. Problemi është që unë e kom veç një halë. E që duhet ta ketë krejt populli shqiptar. Kur ti nuk je në regull, në aspektin komtar, komtarisht nuk je në regull, duhet ketë problem jo me jetonin. Duhet ketë problem me ketë komunitetin. Sepse ti ki problem e ki problemin komtar, ti nuk ndije shqiptare, kaq, unë kaq kam probleme e donë, nuk kam problem në pjesën tjetër. Çka donë aja vendos për trupin e vetë. Kjo është problemi. Por kur ti komtarisht nuk je në regull, tani ki problem me mu serioz, jo problem fizik, po flasë problem që unë tani e ekspozoj këto sot mëj, edhe se cili prej neve duhet, edhe këta që përna dëgjojnë e përna shojnë, do të me marë seriozisht që ato 30 cent ose që ato 50 cent që i dërgojnë për Edona James, s'po thëmë mos mi dërgojnë në produksionin e caktu, po let i dërgojnë të një konkurent që është normal edhe që jabë diçka normale, mos t'i argjojnë të aja që s'ndjetë shqiptare.